Qeveria shqiptare dhe ajo kosovare kanë zhvilluar mbledhjen e tyre të dytë të përbashkët, mbledhje kjo e zhvilluar në Tiranë. Kjo mbledhje erdhi pas asaj të zhvilluar vitin e kaluar në Prizren. Bashkëpunimi ekonomik dhe integrimi evropian ishin temat kryesore në agjendën e saj. Kryeministri Edi Rama që në krye të herës ka sqaruar faktin se rritja e bashkëpunimit Shqipëri-Kosovë dhe këto mbledhje të përbashkëta nuk duhet të lënë askënd pa gjumë. Rama tha se realiteti është themeli i marrëdhënieve mes dy vendeve. Dy vende këto të ngritura mbi një tokë, të përbëra nga një popull dhe që ëndrrën e përbashkët bashkuese kanë integrimin në bashkimin evropian. Kosova dhe Shqipëria kanë zgjedhur politikbërjen në bazë realitetesh. Realitetin e një toke, të një populli dhe të një ëndre. Një tokë që për politikbërjen reale është një teren i pakufishëm bashkëpunimi, një hapësirë që i ofrohet çdo kujt, një rrugtim që bëhet çdo ditë e më i përbashkët. Një popull që për politikbërjen mbi realitete është një bashkësi qytetarie dhe qytetarësh, të lirë të qarkullojnë, të shkojnë dhe të vinë, të ndërveprojnë dhe të sipërmarrin, të begatojnë në paqe dhe në ndërvartësi të plotë. Sa për ëndrën tonë, bashkimi kombëtar, përmes bashkimit evropian, politikbërja mbi realitete e ka urtësi dhe frymëzim të sajnë të përhershëm. Në këtë pikë, sa i përket integrimit në bashkimin evropian, Rama shtoi se regjimi i vizave me Kosovën duhet të hiqet sa më shpejt që të jetë mundur. Mosheqja e vizave për qytetarët e Kosovës është një paradoks i madh. Në raport me të shkuarën e erës të Kosovës, kur sidoqoftë njerëzit e asaj toke mund të lëviznin lirisht drejt Evropës. Ndërkohë që regjimi i sotëm i vizave e ka kthyer Kosovën në një enklav dëshpëruese të burokracisë evropiane. Ne e kemi thënë dhe da themi kudo dhe kurdo që na jepet rasti. Regjimi i vizave sot në Kosovë është një padrejtësi cinike ndaj Kosovës dhe kjo padrejtësi duhet marrë fund një orë më parë. Ndërkohë, kryeministri kosovar Isa Mustafa u ndal në nxitjen e marrëdhënieve ekonomike duke u bërë thirrje që të ulen sa më shumë barrierat mes dy vendeve. Vlerësoj se marrëdhëniet tona ekonomike ndërmjet vendeve tona kanë mbetur më mbrapa nga marrëdhëniet në fushat e tjera. Problemet e tilla nuk mund zgjidhen as vetveti as me idealizmin romantik, i cili është i rëndësishëm për ne, por nuk mund të jetë rregulluesi kryesor që garanton marrëdhëniet harmonike mes nesh. Sistemi që ne bashkarisht po krijojmë eliminon subjektivizimin dhe subjektivizmin për pengimin e qarkullimit mallrave dhe shërbimeve në kohë reale. Dy ekonomitë dhe bizniset tona nuk do të ta konsiderojnë njëra tjetrën si konkurrent. Në mbyllje të kësaj mbledhje u nënshkruan njësër marrëveshjes dy palqe, ndërkohë që u hodhen edhe piketat për sfidat e tjera në të ardhmen.